Ecim tutje. Pas marketingut ecim tutje me spektaklin tuaj, me spektaklin ton, Odeon, këtu në Radio Televizionin 21, në këtë ditë të bukur, në këtë përvjetor, kur jetojmë e frymojmë të lirë, që e kishim dëshiruar atë gjatë. Do të vinë për gazin tuaj, për humorin tuaj, e knaqësin tuaj, por së pari duhet ju përshëndes nga zemra vërtet, juve që jeni qerdhe e diturisë, burimi i diturisë, shkollën Feriz Guri dhe Vllazrit Çaka. E mbajmë duartrokitet se po vinë Kukulukat. Ta du shumë momin, momin ta du shumë, hej, ta du shumë momin. A jeni lodhë je? Se vallaj po lodhet njeri ditë e natë të punu në Instagram, po lodh shpirta ky her del. Sonte ju mordha pet pa thirrë. Se që atje të shpia s'po rrijet i këqyrë seriala. Ma përpara dal i këqyri që ta kungjat e Shpend Ahmeti që i ka qitë qytet, se sa i këqyri seriala. He. Në kohë teme, televizor nuk kem pas. E kem pas një farë magnetofonit vogël që të të kryt. U knaq shumë llaf në mje veti. U knaq shumë edhe tu kesh në mje veti me 1 euro në gjep, se kem pas atëherë. Po qa me bo bre tash një javë dit po foli me dikun, s'ki me kun fol. A ja kom njës tanë që edhe me këta farë kolera ashtu fol. Pej sa bohi dej në drek, kom prit qik me zatit. Po ja nisi me këta farë kolera të fol ditë e natë. Fol me ta, sen s'din me thonë veç, okej, ok. Kolera bre, o banu bre si yllë roqi. Maroni ty të sakicës. Mos i presh një syt në për qëta kontera, në për Facebooka, në për interneta, bre, një herë banu. E, koko. Ah, ku je, Salihe, profesor, doktor, MR, C, C, SH, P, T, N, J, O, P, Q, R, S, Yzë she. Hajde, hajde. Edhe ligjerata e kënis me mojta. Po, vëlla, privat edhe të shtuneve ato. Po, vëlla, së shtetit e kallt, veç edhe privat. Ja shtetin e kallën opozita na ju. Oj, qyqe, apo të ka hije, apo të ka hije, kallëm. Oj, Sofi, unë e si kom pas atër as kushtet, as mundësit për mu shkollu. E, mërë, zë shiqër, që si ke pas kushtet, se që shtojnë pa shkollë, qa bën të full. Po me pa krye shkollë, me nën me thonë ashtë të jesh bëthën të full. Veç të më herë qërëm, apo të ka hije, bre? Ha. Apo të ka hije, bre? Po hije? Apo të ka hije, kallëm. Për që ta kom ble më pas hije, ala ja po më ka hije, Sofi. Ule, bre, ule, ule që aty? Po, ule. Po t'vjen marrës, po t'vjen. Ha. Grusja ke lon drunin 2 metra me shkurtue. Për qëta për si janë të gata, ja kom la grus mi shkurtu. Me pas ka të shkurta, i kisha lo mi veç mi palu. Tlap, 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 qashtu. Po ty... O... O ty të paluft, aj nalt paluft. Ko, ko. O, për si u martova me ty, më ka palu e më ka hekuru se tanat mi ka bo, apo mëse? Bre, edhe kam e të vraj nalt. Qysh nuk dite kur me respektue gjinin femrore bre zotit të vraj. E, Oj, Sofi, ja unë e të kom respektu, ja kërkush tjetër. Gjithmonë të kom dho për parsi. A kom hek gjithmonë plehin vet? Pa, ke hek, valla. A kom prashit plehin? A kom prashit? Plehis prashitet, Po ke në prashit, kallamoq, po, Ke prashit. Po? A kom shkurtu dru dhe dje? E, tash ta kthej bige në nënrësh. Prej sonë që ti ki me shkurtu dru se po thojnë grave do t'mje dho për parsi. Qysh? Grave për parsi. Jo, po, sa po na shëni për 8 mars limen gjyme, ku këna dikushan, hanan. Pa. Veç me shkurtu dru, me hek plet, bre ty reja t'kop. Ha. Fel me nënën. A më dek më thire? Po ta hong dreqit rrullavitën. Nuk thash reja, reja, e, reja thash, e kopt agën. Sa a reja të kop nëna? Po e me nënë qysh t'kop, kop për qafet folës dyti ta hanonën. Po qysh kop? Hajt që kanë, Hajt, hajt reja ja mos nirt, se, se aty të rrok frym, hajt ka nona qikë. Ani, se edhe ty reja të ka djalë, nonë. E kena pak mirë, po. Na, pak se e po keni dalë, harru nuk ka jashtë det, notën nuk ka ku ka e det, vogël. Nuk ka. Shafi, Allah hile po më kallëzon diçka drejt, veç drejt bre mu më kallëzu. Po lej, po qa me të kallëzu? A më kallëzon drejt? Po ndisha po të kallëzoj. Me të pas tradhtu najherë në jetën teme, a ma kishe falë? Po qysh ta kisha falë edhe lula t'kisha prue. Qysh je? E. E qysh lula, qysh lula, s'po kuptoj? Po te vorri pa lula nuk shkohet. Bre, ti, ti mua me më tradhtua, o bre raja top ty, raja top. E none, Shore du. A që None. do me më hongër, a që i rosh sakit, Ma, ma, e plak. ma. Fol me nonën. a po bjen shi, nona? Pse, a po bjen shi? Po që thoj reja të kapt. Oj, Agës bri thash reja t'kapt, Agës nuk thash kështu. Po i none kapi më ti agën vetë se me Ha, kap reja. me ven. Kur e ka kushtë, kena muce, veç një, që thojnë, pas fmi, tani hini natë të tajkori franceze. O bormuj aty. E none, Fal. a ti qes një dyra na fli? Që dyra na fli, ku me i fli të roshi, ku po më qëtë fli të roshi? Po pe di e nona, dhe veç për respekt, se pe di që... Nuk e jam, a, a ta prej da ananas? Po, vallaj, prema, po ku ka ananas tash e nonë? Ja nuk ka veç ati për respekt. O, ma knaq zemrën, po qysh po kaloni kaq mirë në mje vjeti. Unë po shkoj se po tutna ka me kërsi diçka që tash se po kaloni mirë në mje vjeti. Po, o, oge, He? bob, oge, bob, bobe, oge, bo, o, oge, A Bob, a Og. Valla, pe kanalsit og, Og, mami. bravo. E rija jame, hajde të nona. Po vije i none veç pritëm. Hajde nuse Shkova rija une. jame, Hajde, thane, qofe. kam e dashti qikën tame. Po vi vjeher nona jeme, kam me të këshirë si nonën teme. Hajde, qashtë me nonën. Nusja te shpia Hajde nuse reja jeme Kam e dash si bien teme Ka ditë zoti ku me t'pru Nana shumë pas ka uru Hajde nuse reja jeme Kam e dash si bien teme Ka ditë zoti ku me t'pru Nana shumë.